دستان بگو بره چیرا ساعتین را وید آوه که بکنوکین این را وید موره که بکنوکین آه میرو پای تو وای انیل چون باسا دی پیو بیما هرگم باسا اون را وید موره Que mocano que tá passando. Opa! E chica, dixe, chica, dixe. Ó contar a mim que eu cujo passa a chelba, né? Opa! Ó contar a mim que eu como tio dixe em Palestina que me vou contar a mim, me que sim, me dredo, me que não, me te ao top. Que estou. E chica, dixe. Com as coisas, com as coisas. Merda, estou chão. Ó chica, dixe, contar a dixe. E, mas zot i mali zot. E, mirë sa dush, salat po, piva s'to të to, o, ku je syl, he. O, i nërë, o, ha, vec more, ke më ka, o, naim, shrike, shrike, që shje, mara? Një, që shje ti. Të mujta ule? Të ullëm, të ullëm. Pa e mirë, ullëm, mara? Ullëm. A, njeve ti po. Eva, ato më këtu në jetë prej harë. E prej vam shtjarën. Bëtë batu të namë të sike prej harën. Qërë harë, momë, në shrej ka flerë. Po me pare, pa shumë bljogu të këmë lepu, shrej ka flerë. Me pare po, me dalavere në sike. Ja, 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 qëfar dalavere, shuj, më s'folja shtu. Qërë gja syrë, shkaj dy bokë shtu, a përshë shkaj dy bokë. Qemër, a është pa pi, o, pa dush me pitre. Bja i ljonga, pa dush i ljonga. Jo, jo, piva, piva. Piva? Piva. O, mërë piva sa dush. Bja i birë, oj, adi. O, shqiptor, piva ljonga, thash. O, më m'fall, më m'fall, më m'fall. Bja i fanta, pa dush fanta. Një fanta, një fanta. Bja i fanta. E, bre, na im. E, ma e gjësi. Mire mirë të boft, ha. E gjilë shu rrugën e Zotit krejt. Pse, bre, oj? Pa pish. Pa piber, dajmë ku piber, oj? Pa, di që është haram. Eeeh, haram. I në raha vecë more. Edhe me kënu është haram. Kemo... Qysh? Edhe me kënu është haram. Po. I bërna im, haram kjo, haram me kënu. Edhe i le me të vedi shke. Po mishë mara me hongra është haram me halal. Jo, mishë është halal me hongra. Qyre? Hesë mara të hajna mishë. Të bërna im. A me shi mje, me shi bot, mshtjala mjo, një që në padot kila, pra ne mi ka qëtë. O, bre, ne im, pa haram, mu dert pak birë në mish. A, i gara, bara, pa pojme se që ti gara. A që syl, e ba, e gara me bo është haram, a di që është haram. Kyre. E gilshu rrugën e Zotit Allahit, kretë e gilshu i kofë shumë falj. Në dhe, e gara me bo haram? Po, valla. E, mara zosha me bo. E, mara Zot i mali Zot. Ti që në kështi mishin e shpirtin. O, ndrit javori, bënja një uri maratine që u kujtu me jaratis këtë miliku, këtë mirë që kjo ta knatë shpirtin ditën e kiametit. Edhe ku t'jesh nervos, di mërzijim, kjo mërzijin të hekmer. O, zëti madhi, zëti bre. O, ah, lakët, knatë shpirtin maranajmë që. Në lava vend me dalas më katon në skërku, këtë pa vlasin për ty. Këtë gjëmati, shka s'pa flitët në gjami për ty? Për shkemën e? Qështu pa pish, haram ato, haram këto, këtë senat që ty bo haram. Mos, bre? Po, valla. O, nejm, o, pasha që tuj. Mësë gjithë ditën që këmë dek, mësë gjithë gjinazin me shurë, ma lafshin, së i lagjit, në kofë se nëjku në sharë, a ke që i bojnë ka tonë, po qysh, bra, ashtu për mu, folish, kur folë që matë pëspajmë, shelgohet ti. Shka mi o thënë une, kur kretë për din që kretë haram i ki. Qërë haram? Duhet më këthujnë ka rruga Zotit. Më drejtu. Une im. Folle dhe zhë. Që kjo brajë është e katra. Qërë shka pa të domë? Mësë është zjarë për gomë, mësë më ngëri për gomë, se ti i dish ku të foli une. Pa marrë shvesh. A haram koka kjo, a? Haram. E, bëna im. Në lajle me të vetë dishka. Folle dhe zhë. Para ljusës në 98, sa vjetë e ki pas bërë aqë? Hu 28. 28, kështë gjatë do vjetë e ki pas i martë, unë të mi ki pas e. Alla ile, atë kujtojtë bre, dëgojtë vëbitë kërë visha, më zëllohë hajde me rënaimin, pinjë të gipsë.
e të ngresha zhag. Ato, të kalune në gona gjasë. Prit, ka dalë, he, prit, jetë. Kalune në gona, shkune ato, duhet milion. Prit, ngon, e të ngresha zhag, një kongës që që atje e të metë, ke? E të qesha shpi, e të ju hishën shpi gruz, e thmive, daja këti rëshkajt malo që kënë kohë, na imi pip, a pa të kujtohet. Po, po, ato e në gona shkune, tash duhet më këthuj ka rruga zotit, a je marë muslimon tja, shka i? Shqiptarjem, ti shka i? Une, elhamdurillah muslimon jem. Haa, po ka dale bre? Se ka muslimon, na imo, muslimon ka ma gjup, ka turk, ka bashjank, ka arab, ka zëzak, shka i e mara ti? Une, elhamdurillah muslimon jem. He, muslimon jem edhe unë, shqiptar. Ka muslimon shqiptar, ka shqiptar katolik, ka shqiptar ortodox, aja feja për qefe. Ton njën t'lidhen të zoti ka fshin fal tina. Një zoti kemi, a ki pa kjo fejo si partit politike, a ki pa partit politike. A kjo, PDK, LDK, a i farsahati, qata ora, po, ku që është ton të lidhë njën për një vend, për pavarësit Kosovës. Qështu brajsh? Hej, bërë daim. Ngo brajsh, që është i hiti thellë. Pasha zotët, ta mërmene që zotën e ki daj. A i dheke, baba, arabet i bashpijeti, dheke, bjen një budal, e që t'i gurin dhe, që o nimi t'meshët mujnë një nëzjarë. Në demek? Në demek, në kosh bektesh, lype me rëvesh. O, si! Ku shomare? Janusi. O, shojti, mas pasonë. Selamun aleykum. O, hajde, Janusi, bre. Qëshje, Sylt? Allah, ku qëshje. Ne im qëshje? Selam, aleykum. Aleykum, selam. Ku je, bre, Sylt? Qe ka dale, valla? Qe, valla? Shka i ki punë? Ku qëshje, mështë? Mirë, mashallah, mirë. Shka ti për vjallë e shtërit? Ti fort mirë e dish për shka ku marë. E di, bre. E, për herë të koftë? O, për herë. Më shtjarën e kështë e prej, e hongësh me qënosh. E pas këtë pështel me birra? O, për zorë jem kapitë. Qysh me për zorë? Më zicim, bre, më nuk e dish, bre, prejva më shtjarën e prejva, apo vetë pse prejva, bre. Qy pse prejva, po i ki punë të mirë, shqyshy dhe hëmdrejna. Ani, bre, në usë, ani. Qyre sytë? Dalavere më së më bëndë. Jo, bre, s'pa të bëjt dalavere, pa shumë. Ish dalavere nuk du, parët ju marë me qitë sotë. Ja, në usë, ngo. Borsh t'i kom, hak t'i kom. Qy s'ka borsh, une nuk dal për shpis për i marrë parës. O, s'ko, bytëm bre. Qyre bytëm. Merë ma shpjetin bre. Ja ku mdojnë për një muj që 4 muj mi ka ja, nuk, 400 euro. Nuk mytët njëre për 400 euro. A mytët njëre. E bre. Qy, qfar të kushko sa për një për parët i du. Nuk kom bre. Qy ish bre s'ki? Nuk kom bre. Qy e gjithë kërë masrafe s'ki parë, pa i marrë për pojshë? U t'i vetëm bre herë pse. Për shka, he? Për shoshit bish. Po. Vjepja bra gjasë vjepja. S'kom bre dhe. U qova në atje. Mështjera i shlohën. Pa hongër, 4 ditë pa hongër mështjerës. Pa pas mi qitë kur gjo ma hongër. Hajde të laverë të tuja, dykun, e, cilë. Më doke që pa më thotë prejem, e prejva mështjerës që s'kisha shka mi qitë ma hongër. Mos bre. Dhe bre, e këto? Po pi mërzis. Që pi mërzis? Bosh t'i kom, hak t'i kom. Cilë, edhe unë punë si kom mirë hiq. Qishu? E di që i kerë, punë i kom të shpia. Ma bre, nuz bre, se ti ki punë një dy djemë bre në Gjermoni. Po dhe ti ki Farukin në Gjermoni bre cilë, po shap... O, Farukin me se këshë momar, me se i në gjina me Farukin të nej. Po s'pa punonë, mëre. Po Farukin pa punë, mëre, pa letra në zezë, ka rëku pa punonë. Edhe që ato bora që pi merë kajtë drejtë në pufë pa i shumë. Kajtë mas fliqë, cilë, une me nejtë s'kom kohë. Po qona, po të japa fatë dhe 7 ditë, një javë ditë. Ani bre. Mre në javës mi pru parët, që do zonë ku është naimi. Ja, mu më sëmë përzini. Ani bravës. Ja, unë më sëmë përzini. U bo. Sot i javë, ti mi pru disë si bish hiq. U bo. Po unë sot i javën, tirtë sa bajt këtu më ki. Ja, unë sot i javë, ti pi hiq. A u bo. A pa dush me pini shi. Qfar pini, ja hiq. O bre, njus. Si kjarë puni kom të shpia. Heca. O, Po, po, shpa blokët, po, shpa një gjallë të dejë. Po, bebra, shpa... Edhe një punë ma këri, po, shpa lajt, po, shpa një gjithë. Punë me ty, synë. Ngo, 400 euro t'i kom, bosh t'i kom, hak t'i kom, bële zemë në gorë, edhe një qënë herë. Shka e ka furë, shpa që... Shpa një se përna më i nëjnë, edhe një qënë herë, pe, shpa një nëjnë i kush dhe s'kom parë, o, synë. O, së dhja pasha që drejë... Kush mi marë?
Faruki, bërë këshkoj nëjë. Faruki s'pa po nëjën. O, Faruki ka thënë ti qëj 500 nëjë, thëmë qëmi e zitëm se valojt ka allit lakë, piqëm Faruki 500. I piqë ka të shqinë, mu i qini bashkë për veti. O, ja në unë bërë, pa është pa blokët bërë dhe 100 euro. Shka po të vynë? Qysh ma shka po të vynë, a pa më shtjarë, bukë bërë s'kina, dhe thasë mi, dhe lebi një mishin me bukë të hajna, bërë. Ja në unë bërë, putë ma ka në open, dhe që se heri se... O, o, sylë, bërë, nuk kom sylë, ki, bërë ti, ki... O, s'pa më qojnë, bërë djemë që këtë 50 euro i kom fash t'a paguj. Qërë, pak, qërë për dhe pas dhejtë, për s'kini qitë bërë rratë. Nuk kom bërë 50 euro këtë i kom qeqë të në gjepë, po shkini pa më sëllë. Ami, ami, pasaj. Sëllë, sëllë. O, janë, o, të bërë ki këtëj, bërë 400 dhe pas dhejtë, sot i javë i kje? Ja... Shumë, i se bërë amajnë. Qani? A po? Kush mëra qenë? Që edhe 50 euro metë, a javën tjetër, thash, ha o mëra javën tjetër, e përshë me bolë. Bërsh të gjithë, du më dhëtë në nëjtë kaosit. Ja, nuk të ka pas para, bërsh dyja? Po, mëra i mund ka pas para, po, qanë bërë? Të ma ki përzi oqë, thash të ma ki bo. Se i bërë oqë? Kretë me dalaverit. Po, pra si mi jepë, atë qerat mi jepë, a i ka dalë, po, a po, që shumë. Desht myti për të veshë mëro? Pa i mu puna te, kishë kërë, kishë une, ja koma ti mësë mi ditë popë, zëmë ka të mësë ati kërkush. Aqë, gjashdo dhe kusur vjetë i bone, kretë me dalavere i kishu. E, brau, që shmashtu pa mush me folë për muë. Ti e dishma që fa fisi jemi na? Po po e dishma. Zdojnë dalavere? Fisi fort, po po e. Zdo fis, e ko ka i pis. Në imen e demek. Bu në bektesh, e libe në rëvesh. Se shkova. E, brau. Ej, mëra, mëma ati. Po, forse du se s'palona, isha i forrajia ki pa. Ishti sa munët, kretë janë një. Kutin zjarë, ka një odjek fura.